Sulmet kibernetike vjojnë të mbeten shqetësim për Shqipërinë dhe jo vetëm. Në gjatë mbledhje së këshillit të sigurimit në OKB, mbajti i fjarën e saj Ministre e Punve të Jashtë me Olda Gjaqka e, e cila shtoj se kjo organizm duhet të veproj për të zvoglua reziku e konfliktit që rrjedh nga veprimet ke ishdashëse. Për sulmin kibernetik në Shqipëri kemi provat të pa diskutueshme se u orkestrua dhe u sponsorizua nga Irani. Dëmi u frenua për ishte një dëshmi e brutalitetit të aktivitetit kejsh kibernetik. Aktet të tila përbëjnë një kërcenim për pachen dhe sigurin të rëkomtare dhe duhet të trajtojnë si të tila. Të gjitha shtetet antare janë të detyruara të respektojnë kartën e OKP-s. Duhet të përmëvojmë një hapsir kibernetike globale të hapur të qëndrueshme dhe të sigurt. Në të gjithë kemi një rol për të luajtur dhe a i filon me vendosjen dhe respektimin e regullave të pranuara së bashku. Si pas gjachkës, interneti dhe teknologjia nuk janë dhe nuk duhet të përdoren si armë, por se ato duhet të mbeten mjetë e forca për të mirën e përbashkët. Na takon ne të përcaktojmë rrugën e duhur që duhet të marrë teknologjia, duke identifikuar dhe dënuar sjelljen në kundërshtim me normat ligjore të shtetit dhe duke inkurajuar veprime pozitive për të përmirësuar sigurinë dhe stabilitetin e hapësirës kibernetike. Këshilli i sigurisë mund të zvogëllojë rrezikun e konfliktit që rrjedh nga veprimet keqdashëse. Takimi arje formula me tem përgjesia dhe reagimi i shteteve ndaj sulmeve kibernetike u bashkë organizua nga Shqipëria dhe shtetet e bashkuara. Takimi kishtë në thelbë trajtimin e sigurisë kibernetike si një qështje kyqën përgjesin e këshillit të sigurimit dhe ruetin e paches dhe sigurisë kombëtare.